Të nderuar kolegë deputet, vëmë pajtojmë së është krejtë si është absurde dhe jo normale që ne këtu një parlamentit tonë 120 deputet me gjitha obligime tjera më martë ashtë me një minister, i cili punë matë madhe që ka bu në këto 4 muaj është një skandal me shpirje me shtimje me armë zjarë. Por një vend normal me integritet minimal qeveris, parlamenti është e kursy për një trajtimi tjilë. Një vend normal, një qeveri normale do të shkarkonte antarën e vetë në momentin e parë, pra po në atë moment, po atë natë, që ky zyrtar bën shkelje të ligjit. Kaq i thjesht është protokolli i përgjegjësisë në përvendje normale. Slypet men më shumë. Po tashti ne një kuvendit tonë, me gjithate po merremi me një skandal, sepse qeveria jonë s'po funksionon si qeveria një vendi normal. Për balë një skandalit tërpshëm, publik, e krejtë si shqartë, pa asë një dyshim pra, një shkelit ligjit bërë publike, ajo është inexistente. Ajo nuk parin me tregua shenjën e vetme të integritetit politik e moral, të përgjësin dhe i qytetarit, për shfar është të thirur gjithmonë. Ta është i për ta bërë pak të shqartë, sepse relativizimet së mund të zvoglojnë skandalin. Shtënja me armë zjarë në një ambient të hapur është vepër penale. Shtënja si akt është vepër penale. Rrezikimi i jetëve të qytetarëve tonë nga shtënja me armë zjarë është vepër edhe më e rëndë penale. Ministri, dhe jo vetëm aq, zë vendës kryeministri i Republikës së Kosovës, është përfaqësues i qytetarëve të Republikës, i interesave të një vendi tonë. Shkelja ligjit, kryerja një vepre penale, prej zë vendës kryeministrit të Republikës, është kompromitim interesave qytetarëve tonë. Është të kompromitimi digasterit që kjo e drejton. Mos harrojmë, bëhet fjalë për përgjegjësinë e investimeve strategjike në Kosovë. A merrem me mend për pak se si do ta konsideronte vetën një investor i jashtëm që vjen në Kosovë me u taku me një ministër që bën shkelje ligje e sillës i kapadajime on zjarrin në brez. Me çfarë integriteti e përfaqësimi e me çfarë sigurie ne i trajtojmë tash investitorët e jashtëm? Pra kjo është çështja më serioze sa një shkelje rëndomt. Ka pasojë edhe në investime strategjike. Por akti se vepër penale s'është kulmi i këtij skandali. Madje kulmi i skandalit nuk vjen as prej mos reagimit të qeverisë. Paradoksalisht kulmi i skandalit vjen prej reagimit të qeverisë, prej deklaratës fillestare të kryeministrit. Në vend të masës përjashtimit të varcit tij në momentin që ka ndodhur shkelja ligjit, kryeministri kishte dhënë mbështetje, kishte thënë se kujtohet punë e madhe që shkelet ligji. Qytetarë nderuam, kolegë deputet, këtu zbët më fjalë veç për një skandal, veç për një aksident, bët fjalë për mendësi politike. Pra kemi një situatë ku zëvend kryeministri shkel ligjin e kryeministri arsyeton shkeljen e ligjit. Kemi një situatë ku thirrjet për mbrojtjen e ligjit dhe ekzekutimin e ligjit bëjnë shkeljen dhe arsyetimin e ligjit. Pra s'funksionon asnjë siguresë në sistemin e qeverisë. Dhe në mungesë të përgjegjshmërisë e analizimit moral e politik, ka me veju edhe pa përgjegjshmëria institucioneve tjera rende më poshtë. Pra kur e mbron të kështu publikisht ministrin tënd, institucionet tjera do të jenë të dekurajuara për të vepru. Kështu që t'ua shpjegoj sepse veç u bëhet qartë nga fjala në vijim, policia dekurajuar dhe fiksuar nga deklaratat publike do të hetoj rastin për mujtë tonë, kam i trajtu gjithë mes që kanë qenë ata hengë, edhe në fund, si që kuptuam edhe për arsyetimit sëtëm, do të konsiderojnë se arma me cilën zëvendësrimisi ka shtën, ka qenë veç një armë gazi, pra një lodër, në një odë shqiptare. Kështu ka me qenë epilogu i jetimeve. Edhe zëvendës kryeministri me shokë kanë me aje sërisht, e një Kosove tonë kanë me kuptu në skenimin e një teatrit të tërpshëm për shqirë pe qeveris, policis, hetuesis e më poshtë. Inderuar kryeministër, ju keni obligim sot që para qytetarëve të Kosovës, njerëzve që të kanë votuar, po sidomos ndaj njerëzve që s'kanë votuar, e që janë shumicë në vend, të rregoni një sjellje prej mbështetasi. Dhe sjellja prej mbështetasi të Republikës në kupton që ju para vetës duhet të vendosni veç ligjin dhe standardet më të larta ligjore dhe kushtetuese në vend. Asgjë tjetër, asnjë arsyetim tjetër. Ju sjeni sot veç se një politikan, e pozita që ju ngarkon
ju jep fuqia më shumë se kaq. Jeni kryeministër prerjes i shtetarëve të Republikës Kosovës, shembull për shumë gjenerata. Dhe si shembull që jeni, duhet të tregoni familjeve kosovare, trive, treja të vendit, taksapaguzve të rregullt, atyre që me mund se cilën ditë e kalojnë pa shkelur ligjin dhe duke bërë qytetarin e zellshëm të Republikës, se asnjë shkelje ligjore nuk duhet tolerohet. Ju sot duhet të keni qëndrim të qartë, prerë të patja të rësushëm, të korrigjoni veten e të tregoni qytetarëve tanë se shkelja ligjit asnjëherë s'është në rregull, siç keni thënë, se shkelja ligjit në fakt është punë e madhe. Prandaj ju ftoj këtu që të ushtroni këtë shembull me dinjitet, të kaloni për të interesave partijake, lidhjeve koalicionit që po ju mojnë peng, e tregoni udhëheqje moderne për çfarë ka nevojë ky vend. Ju ftoj që sot varsin tuaj ta shkarkoni për sjellje të keqe, kompromitim të pozitës që mban, rrezikim të detyrave që ju shtron dhe fond për shkelje të ligjit, siç do duhet të sjellni në vend normal. Megjithëse si këto eventuale nderuar kryeministër, ju do t'i ktheni pak dinitet këtë vend që dita ditës po sharron me thellë lumin e kabadajive, gangsterve e të fortëve mbi ligj. Ju falënderit.